Njerëz tendenca YouTube sa por sidomos ju që jeni shikues të Report TV, kam ardhur përsëri në Elbasan sepse do kap Majkun. Do të ishte një intervist me Majkun atë të të lagi me shampanjë, të një këngë si që që ajo dashni, dashni, e të tjera, e të tjera. Dasna laj, dasara, dasara. Ishtë një programin, më stiq një programin! Tejsi, unë kam ardhur këtu për Majkun, sepse Majku është një këngëtar shumë i pëlqyer. Mirë po, hyra brënda, dhe gjëja që më bëri më shumë për shtypjen në të botë ishe ti, më shumë se Majku. Sepse unë bukuritë të tjil, kam parë rralë. Ti do tuar si e ti unë që i kemi në tejë, Tresi, sepse njerëzit e Elbasan të njojnë për fajti që e shumë e bukur. Ti e dikte që? Unë jam vëndje një në fakt që njerëzit përflasin shumë për së topi për këtë e me tim, po në fakt doja të duje që arsue që kemi artu është Majku, që Majku ngellet a i pari festës, së nuk mund t'ja të në vende. Letë të themi këshu, a i është mbreti, ti e mbretëresha e mbrëm. Falemderit. Tresi, sa vjeqë një ti? 16. 16? Pa. Sa po e pas ke filluar jetën? Pa. Ta një mësuaj të vërtetën, që a i ke thënë ti mame dhe babi që ke dalë sot? I kom thënë që do i kem festa të lasi. Normalisht duhet të regohemi realist. Të fustanin, ka që të bukur, kush të kam? Falem dhejre. Kush të kam? Në fakt, ma ka dhënë një shoqe, ma ka bërë durat, ma ka sjell nga jashtë. Ta ka sjell nga jashtë? Pa. Kush të kam? Një shoqja ime. Shoqja për shok? Shoqja, shoqja. Të pëlqen, Majku, të pëlqen? Pa, shkontarim. Cilë është kënga e ti që të pëlqen? Aja. Aja, bu. Në momentin që ai është duke kënduar këtë këngën, ti je këtu me mua, më fal, ta prisha Terezi. Jo, jo, s'kuqja. Jo, të demi Majku që ta përsërisë edhe njerë këngë. Tresi... Jo, nuk duhet të ndihem ka që privilegjuar. Se? Shaka, shaka. Ti e meriton me si gjithë kjo bukurimi, nuk i këm poshtë që nuk i dhe dëmë kështu. Tresi mua më nga thënë fakt që në përgjësi vajzat e Elbasanit janë shumë bukra. Ti e veçanërisht e bukur. Si e fut në punë të bukurinë tënde ti përveç se që nxjerr këto jokes? Bukuria në fakt nuk ka rëndësi fare te njeriu, ka rëndësi në njeriu vet personalisht. Do të thonë bukuria është ditësore. Çka ka? Çka ka? Çka ka? Nuk e di, nuk e di. Çka ka? Çka ke ti më bukur? Unë i ndjen shpesh këto lloj presionesh që njerëzit të ngacmojnë në rrugë, sidomos në Elbasan. Nuk ka rëndësi sa ngacmohet njeriu nga jashtë, sepse mund ta ngacmosh njeriu, po nuk e dite se ç'a mend shka i lloj njeriu, është e kohës. Është shumë e vërtet. Në jetën tënde, ti do preferoje të jetoje në Elbasan apo në Tiranë, ose ku do preferoje të jetoj? Në fakt në Elbasan është jetë nëse qetë, kupton? Ikë në Tiranë e frekuentoj shpesh, lëviz, do me thënë se kam dhe shtëpi atje, po nuk pëlqen shumë rrëmuja Tiranës. Pëlqen të rrinë Tiranë, po me pakitë, kupton? Nuk pëlqen të ekspozohem shumë. Po këtu, unë kam përshtypjen që këtu ndihesh më ekspozuar. Jo, këtu jam vendin tim edhe nuk është e vetë re shumë të pjesë. Kjo është. Ai çuni që po të rrinte aq shumë afër ndërkohë. Ai është shoku im i ngushtë, jam rrit me ata. Shumë. Tresi, faleminderit shumë. Çfarë bën jeti Tresi? Në jetë shkoll. Nuk është se je model ose gjë. Jo, momentalisht jam, kanë kërkuar shumë agjencinë Milano, por preferoj të ikin në Angli. Ti nuk preferon të ikësh në Angli, në Angli. A në Angli? Masha. E po suksese atëra. Faleminderit. Dhe faleminderit shumë për intervistën që më dha. Natën e mirë. Që ti mu nuk je të mesu. Të qënë shka që bëmër është për ty. A mu ti s'mu ti me të su. Jo, ku je kon, me kër je kon. Kën je tua ju të mdoll. Kus më ti, me kën më fol. E mu pare noj. Qdo në vizë të tam, që unë e fol. Me të i po kontrol. Nuk e di, jo nuk e di. Me të qa Shumë për e në qie e vet në përmë.
faleminderit. Majku apo thjesht Majk? Majke. Majke, okay. Se ne shqiptarët e Shqipërisë na vjen menjëherë me thon Majko, po unë kuptova që diçka nuk shkonte. Majke. Shumë faleminderit për intervistën, që pranove, bëri përshtypje se tani sa më shumë shtohen reperat, aq më shumë kam vënë re kohët e fundit që është shtuar dhe mendje madhësia. Kupto, mendoj unë. Kështu që unë të falenderoj shumë që pranove të bëjmë intervistën. Nuk ke shumë vite në treg, apo jo 2 apo 3 vjetë ke qenë? Fakt, kam që disa vite, më shumë se 2-3, po që 2-3 kam në Shqipëri që kam fillu më njohë. Ke hyrë në Shqipëri. Tani, në qofë se gaboj do më koregjo, shte ke një bashkëpunim me Besa Kokdhimën, ke një bashkëpunim me Alban Skënderajn, dhe ke pa dyshim pa fund sukses mbi gjitha, me Baba Stars dhe në veçanti me këngët që ke me getoarin që është mërejti, apo së... A ke edhe pun të tjera që neve shqiptarët e Shqipërisë ndoshta nuk i dim? Veç... Pun të mija? Po, pun të tua, thënë muzik. Muzik? Me qënë se je duke thënë, me qënë se je duke thënë që je më i njohur në Kosovë në Shqipëri ke artash. Po jo, tani është njëjtë, si në Shqipëri, si në Kosovë, më njojnë njësoj. Pun tjera nuk ka, jëmë të pregadit gjatë gjithë kohës kënë treja, cilat kanë me dalë, më vazhdim, edhe për momentin jëmë shumë mirë, i knaqën me gjithë punën temë, me gjithë punën temë, që e bëjmë Baba Stars, me gjithë punën që e bëjmë Baba Starsat, me nagjimi Baba Starsat, edhe për momentin jëmë shumë mirë. Do me thënë, a i thashe themi që ka dalë që ti e prish me Baba Starsat, nuk është i vërtet, apo? Jo, në qëtash për dëgjoj për i te, s'kam dëgju që e më prish. Edhe unë kur ma thanë, thashe që po e dëgjoj dhe unë për herë të parë, kështu që letë themi që s'kën ka i vërtet. Majki, kur e ke njësur karjerën, kur? Do shta 2009. 2009 në këmë fillu, do me thonë në Kosovë. Edhe tash jena në 2016 që më bëhë kogja do vjetë. Edhe gadal dherit e suksesët. A mendon që ka një sukses më të madhë se ky që ti po përjeton në këtë moment? Së di, ndoshta. Nuk menoj që jom nëllë me këtu e qa, apo kuptën? Nuk jom nëllë me këtë qa këmë bërë. Gjithmonë synoj për më shumë. Qëllimi jam është më shumë. Me kuptaj. Me gjitha të ti ke tani, në këtë moment ti numëron disa hite të pa diskutushme. E mbyllë me... Okej, po përmëndim dashnia, jo, po e mbyllim e t'lagi me shampanjë që ishte kërë e vebra e... A e këndon t'i këngën t'lagi me shampanjë, apo jo? A pjesë e këndon gjetë. Mirë, po ashtë këngë e juj. E kisha fjallën se ajo frazë është këthyre në trenë në Shqipëri, që ka qënë super hiti i kësaj vere. Pastaj, basi ke mbaruar këtë sukses, ti ke ardhur me propozim muzikor ndryshe komplet që është kënga këthen para një muaj. Pse kënë ndryshimi madhë? Po, pse jo? Muzika është gjithmonë, është e apur për shumë idea, për kreativitet, sa ma shumë që ke edhe pse jo ndryshime gjatë gjithë kosë. Edhe pse e kom gjetë mirë mënyrën edhe stilin e këndimit ashtu, po zdo të që do të shkoj gjithmonë ashtu. Nështë edhe mos t'i mërzitëm shumë publikës, gjithë kohës njëjtë, ndryshme. Shiko se më kujtove këtë punën e mërzitjes, mos ndoshta ka të bëj pak me atë që të ndjek, me atë gjënë që të përndjek nga një gjashmëria që keme metrë një gjithë. Qa të bëj? Shkuptove. Fakti që të duket se mos ndoshta po i mërzit njerëzit, a mos ka të bëj dhe me atë gjënë që ty të përndjek nga mbrapa, që është në gjashmëria e zërit? Jo, nuk është ajo. Po kur të kanë, gazetat kanë shkruetur, kanë ngacmuar në qikë lidhje me këtë në gjashmëri. Unë nuk ndjeva asë një gjashmëri në fakt. Qa të them, se cilje ka punën e ti? Okej. Asë nuk t'ka bezdis kjo gjë fare, që njerëzit e kanë thënë. Jo, mu me inspiron shumë ajë artistë dhe ajë këngëtarë. Po ti ke një zëtë mrekullueshëm pavarësisht ati artisti. Besoj që ti do t'a dish mirë këtë. Ti ke një zëtë shumë. Shikom, Majki, besoj që të sjellë puna
që të vish shpesh në Shqipëri, tani që kem rritur këtë sukses edhe që je shumë i kërkuar edhe për të kënduar në klabe si që je sonde ke Atlasim. Tani që po e nje më shumë Shqipërin, si të duke? E bukur, se Shqipëria, shtëpia im e dytë. Sa ervi këtu në faknim, si në shpitam. Më pëlqenë gjithë shka ku njës prej njerëzve që më mirë presin shumë, gjithmonë ndihem si në shpitam. A kuptan, prej kur vi, deri sa tiki, edhe kur iki prap, më len për shtypjet mirë me ardhë prap, edhe me se spres me ardhë në Shqipëri. Në gjdo venë Shqipëri, si në Tiranë, si në gjdo venë ku kam qenë gjithë verës, Dimrit, ndihem shumë mirë, edhe njerëzit më presin shumë mirë. Kuptova. Majki, e ke suksesin këto ko, njërin bas tjetrit, po cilën këngë do të veqoje që me të vërtet kur këndon atë ti pëlqen shumë? Se di, se ko menu. S'moj me bo në idalim. Po ajo që i bën më shumë publikun të hidhet për pjetë? Janë zakonisht këngë të fundit, gjithmonë janë ato cilat e bojnë publikun të zgjohen më shumë edhe të apresin këngën më mirë. Po në përgjësi gjitha këngë të pëlqenë. Po kur është kënga e fundit, është diçka e fundit edhe... Dhe cila është në përgjësi kënga që ti lë për në fund? Që e lë për në fund? Në varet, asë njerë nuk e lëp njëjtë në program. Gjithmonë e ndryshoj. E ndryshoj, a? Po... Për vete e bën të gjë, sepse nga një koncert në Elbasan, me një koncert në Durrës, njerëzit nuk e dinë se si e ke Müller në fundin. Po mund ndodhë dhe për vete, po mund ndodhë dhe për publik, se mund ndodhë, sot jam këtu pas 2 mujë dhe jam prapë këto, a kuptan? Kuptova. Mirë, kjo është një arsyetim shumë i mirë. Kjo është gjë në vërtet shumë e mirë. Kur unë të propozova që të punim të intervistën bashkë, më the, të lutem mos më bëj pyetje private, ka që të bezdisëshëm janë gazetarët? Jo, po thjesht është jeta ime private dhe s'du të flasë për momentin asë gjë lidhje me jetën tamë private, qa dhe qërë. Po ja, mua për shumë në këtë moment nuk më duket interesante asë gjë që pëdo të ngacmon dhe mua për jetën tënde private. Pse gazetarët mendojnë që e bëjnë këtë? Pse s'janë të interesuar për muzikën tënde, ti në këtë moment ke kaj shumë për të thëmë për muzikën dhe duhet që ata të flasin për jetën tënde private? Se di, dush me pyta ata, jo mua. Kjo është shumë e vërtet. Falenderit shumë. T'lutem. Me qënë se ne jemi tani në Elbasan, por ata që më ndjekin mua nuk janë vetëm në Elbasan. Qëfar ke me i thënë të gjitha tyre që e pëlqenë muzikën tënë? Falenderit për përkrojën, ju du shumë. Falenderit shumë, edhe sukses e sonte. Mu kujtove dje, po nuk e di arsye. Djejna që mi letë, nuk e di a krye. Nuk dim se mu kujtove bash dje, baby. Unë nuk kom të rshu të mu një, baby. Aje që shikon ti për mua s'fëm menja. Aje me dikon ti masi s'je e jemi. Aje viziton ti hallo qato vena. Që bashkin a kon dikut. Vete t'jallë fojnë që e kum lorë me mik. E ti që shpejt kom e po pra. Për ty u kum pjolla kër kum thot që ma gjele un pik. E ti që shpejt kom e po pra. Nuk e di pse. Nuk e kum e nus që prap për mbjen men. E ti nuk kom shë. Me e din se. Nëse ti dhe prap, po me di që ti vjen. Mu kujtove tje, nuk e di pse. Nuk e ku me nus që prap, po me vjen men. E di nuk e mshe, ti e din se. Nëse ti dhe prap, po me di që ti vjen. Njerëz internet se YouTube sot, por së domos ju që një shikues Report TV, unë kam kapur sot 2 ton, që nuk peshot 2 ton, fa, kur e shef këshu, për ku në razi është një qunë absolutisht elegant. 2 ton që në fakt të emrin e vete ka Artan, atëri do më shpjegosh pak se të kë kanali yt. Ti ke një kanal YouTube, apo jo, që është joti personal. Edhe nuk është emri jot në duket. Apo ka Fidan Morina, ndoshta e ka hapur e kanalin? Fidan Morina apo nga tëra? Jo, në nuk e pas në pas një Fidan Morina. Okej, atëre, nga tëruam. Gjyra që ndodhin janë. Rikapitulojmë, kthehemi aty ku e lam. Dytoni ka 4 muaj që nuk jep intervista, shë që ju ndihem shumë e privilegjuar që e ka pasonte. Falë Florianzit, që është menaxheri i Arena Club. Dytoni ka shumë këngë që kohët e fundit kanë korur një sukses shumë madhë. Këtë drejqë YouTube-in, nuk do mua do punoj në këto momente. Po, shiko tani, ti ke sidomos një këngë që është
shumë e njohur. Mirë, ta fali jetën, është gjithashtu një këngë e njohur, por prit tani se nuk më hapet YouTube-i, në njëherë me titujt edhe ngatrohemi në me titujt. Po un pa mu hap YouTube-i, nuk iki nga intervista. E nisim me këtë këngën e fundit që ke bërë me Xhevat Avdylin, që ka vetëm 2 muaj që ka. Xhevat, më fal. Më kanë lënë që këto syzet nuk i kam me numër, i kam kocë se si jam lë mirë sot, se kam bë tualetin mirë. Por ndonjëherë nuk shef truni, e ke parasysh është truni që nuk shef. Më bëri shumë përshtypje teksti. Mos ta minë se më pëlqeve sonte edhe nesër s'po të njef njëri edhe çka do të thonë ky tekst? Është mos tani nesër nuk e të kërkosh çka vjen. Tani prapë thotë ti mos tani vetë ti po më pëlqen. Tekstin e kumbon normal si ke këngë tjera. Ato e kanë vllaçik në refrenin Xhavitin. Po, i kërkojmë shumë diës që ngatruam emrin vërtet. Zë shumë bukur. Zë shumë bukur. Faleminderit. Faleminderit. Është diçka ne nështë ta një stel që unë ma marole bëj, dhe më thonë kombinim popullore me hip-hop, po ka do një qka bukur edhe ka jetës, mëne që është një kongë e sukseshme, një kongë vitë mija. Jo, është këngë shumë e mirë, po ajo që e bërë më të mirë këtë këngën, është teksti, sepse teksti më duk shumë, po themi i guxim shumë, thonjë zanë, kuptimin që tregon një qikë të realitetin e sotëm që ti mund ta njohësh një vajzë, jetën pëlqyson dhe nesër nuk i di çfarë bëhet, bëj herë sonte. Është është një temë më aktuale që pikërisht diskoteka sa. Ti nga e frymzuar që e ke bërë këtë tekst? Po ajo është që më menua edhe shumë, sa unë nuk jam njerëz që mendon shumë gat. Tani se nesër nuk e di çfarë vjen asunë. Sonte jam marrë këtu kom e bërë për mua, nesër nuk e di çfarë ndodh. Del një vajzë e bukur që ta hiq trurin dy sonte? Nuk e di, ndoshta, se di. Ndoshta. Po mirë, del nesër, nuk del ke arena, del ke klubi që do të ndosh. Nështë ta shohë e rëdje dhe këtë vinë arenë, nuk e di. Ose, shumë e bukur ishte dhe kjo. Tani të lutem se unë di shumë pak për këto ndarjet që bëjnë reperat, kështu ti bën pjeske në një nga këto grupe? Jo, në në kjo më grupë me kërkohon. Pas ke shpëtu, plago. Së pëdi, nështë ta, që ashtu nina ma mirë, në në kom qef me pos fonë sa kundështo, shko këtë që dikone duhen ma shumë, tani më më konë këndështim e mu shko ki label që janë. Mënoj që është kështu ma mirë. Vërë, së ma unik për të kuptoj që është më mirë, po atëre pse bëhen këto grupet gjërësa është më mirë? Për shumë, unë kam përësysh gëtoarin që vetëm është prapaj. Dhe se ka një 7 veta, për mrena këpa pas tarëzim. Kuptoj, nëse Noizi mbledh një 7 veta bashkë, po Noizi o mreti plako. Se dita, se cili është një këngëtor që e ka rrethën e vetë e bën. Po nuk dihen ndoshta pastaj artistët e tjerë një çikse nën presion që ky është më i madhi, siç bën gjeti ato këngët. Unë jam më i miri, jam mreti, më i vërteti. Tash publiku e vendos kush është më i miri, po tash ai që hen me çat person, që hen label, ai e din që ai nëse e ka ftuar, e din që ai është më i madh, s'po di. Është të menoj, edhe pse unë alo në kom label temen. Nuk e ke bërë kur këtë loj gjëje, që kur ke dalë në trek? Jo. Ke dalë? Vetëm. Dhe ja ke dalë? Shë zotit. Po, si me ndonë, se ja, ka qënë e vështirë, si? Do konë shumë e vështirë, po veç do të me punu shumë. Work hard. Me gjithë këtë, se tani rrima R&B është bërë shumë e fuqishme në, për shembull ishte një periudhë që nuk pëlqeje shumë nga të rinjt. Por tani pëlqejet përsëri shumë, më fal, në Shqipëri, se ju të Kosovës gjithmonë e keni pasur këtë vend. Ndoshta ju na e keni sjell ne me shumë dashuri tani dhe edhe ne kemi filluar me pëlqyer shumë. Nuk e di, mendoj që është nuk është R&B komplet, se R&B është një lloj tjetër. Unë që bëj muzikën nuk dija, është hip hop R&B, ndoshta kanë era dhe këngën e fundit që kum lansu është më shumë rap, është pak më rap iron. Po tash. Ah, okay, ndoshta e ngatrova R&B-n me rapin në rastin tënd. Po, se R&B është diçka më. Më lehtë, e di, më slow. Po, më slow. Po unë kënaj në stil që është pak sa stil shumë i veçantë që kum kriju vet, nuk e kum marr pe kërkuina. Ndoshta edhe që ajm ka vot veçantë. Është vërtet që dytoni ka një dallim, si më thën, nga rryma dhe nga tregu. A ke bashkëpunime përveç se vetëm? Që ndoshta unë si ti do m'falë. Unë s'ka problem. Nuk ka bashkëpunime edhe me Shqipërisë edhe me Kosovës. Përmend pak emrat edhe këngë. Shabullore kam një bashkëpunim me Stinën. Kam një bashkëpunim me Big Papën.
kam bashkëpunim me Genta Ismolin. Kam që për rrymën që ti ndjek muzikore, është i nevojshëm bashkëpunimi? Bashkëpunimi bëhet për një arsye, shamo me shpëzu bashkëpunimin për koncerta. Nuk bëhet bashkëpunimi, shamo bëhet ka njerë veç me lansu një kongë të mirë. Po zakonisht bashkëpunimi që një kombo kanë që jenë për shtatë, stili jenë me stilin e Tina ose të soj, edhe kena mojtë koncerta bashkë. Nuk është bashkëpunimi veç të abaj edhe pëse së për shtatët, jo, pa o për shtatë nuk është, së mërsh me bo bashkëpunim. Të lutem, do më thush se kur bëjmë një intervistë në kështu, po më duke shumë i but, i ëmbël, kurse pamjen e ke pak, ja, si që janë reperat kështu në qikë, ha? Se di, jo. Nga cili ka anon më shumë? Si asim një reper, nuk mënuna me kopju kërkon është karakteri jam. Po... Nga anon më shumë, je i but apo je? Po s'don me e thënë këtë tjetë? Jo, s'ka problem, të dyat, po më bëhet kone e kom për bol, qësh është momenti. Ajo që po ma je prungë, më kone i but. O, falemderit shumë. Të bëjt e një pyetje unë, ne jemi tani është, po shkon ora, ka kalu mes nata, është 12:30 natës, dhe ti akoma vonon për medal. A është e lodhshme kjo për ju, apo... Artisti duhet me dalë vonë. Shiko, për ne që pim atje, është e lodhshme. E dim që duhet që ne të pim, që ju të dilni. Po faktikisht edhe dera e diskotekës u hopë 11:30, se e dina. Edhe nuk është vonë, se njerë të vim vonë këto. Unë e danë s'ke 11:30, nështë atë në i qerek pa 2, kështë të thoni jo. Nështë atë e danë... 2 pa i qerek. 2 pa i qerek. Qerek pa dy thoni ju. Se na të vina 15-12. 15-12, falj. 15-12, o për e lepër. E atër danë skinën, në shtarë të vuhën, po njështë edhe vijë vuhën. E dinë që këmëtori delë pak me vënisë. Kuptaj. Sa kohë bë që e bën këtë lojete? Këndon klabeve të na? Sakt 3 vjetë. Sakt 3 vjetë, po. Viti parë o konë ashtu... Shamo dhe për nërë t'jo në hajtë pëpërovojnë, që to se po flitet për to, pëpërovojnë që apo ndodhë. Ta një viti 2 makma, sigur, në viti 3, sigur. Mirë, me gjitha të janë 3 vjetë që ke bë një jetë natë shumë aktive. Ata ka djegne që i këtë runë? Jo, nështë ta ka momente që dhënë e bonë në vëzë shumë, normal janë që... Ka pa gjumësi, ha? Jo, janë qëllimet e mija që këshyri me arritë, se unë jëmë njëre që lëftan me vetën për me arritë qëllimet. Edhe ja arriti, ja da gjithmonë me emën të zrotit, ja da gjithmonë, po tash ndodhë që nëherë nuk dollin se në qysh nga dojna, po onë ja ku marri qëllimit ta. Po shiko, je natyra ambicioze, që qeshe një horoskopi e që? Akrep. Akrepi, thonë, kotë, kështë të nuk marrve shumë nga horoskopi, jo. Po thonë që është shenja më seksuale. Besoj që posë. Gjersa ke bërat këngën. Ishtë me vendit, besoj që... Sa modest që je. Shiko, unë do njësësha nga tekse e saj këngës që hapëm intervjistën neve. Që thua, të kam ty sonte, marrëm punë e njerë një. Ti më ke bëqyri, ta këmë thonë në me mija, është dhe fjo që thonë më të njëzë. Që që pa ta majtë më stanin ty, normal. Tam që ti më ke bëqyri, dhe të këmë thonë me mija herë. Ashtu... Ta gjësisht e këshu, kështë të cako që i shkojnë nga mra. Apo donë me justifiku tani? Sështë vetëm një natë, dhe vëdan, ka ku të gjotë që i shkojnë mra. E kuptova. Po në fakt, si të pëlqenë më shumë një femër? Kur të lodhë një qika, apo kështu më mirë kur zbënë shumë nazë? Nëse zbënë shumë me ato dhe e letë, qa që shkurt. Po kur të bënë shumë masoj, nështë edhe zgotë ma shumë. Edhe zgjatë më shumë. Unë mënoj që një femën pak dhëtë, jo më herën e parë, gjitha, më dorëzu. A me ndonë që është sa më shumë bëhesh i sukseshëm, aq me vështirë është ta bësh këtë, sepse në femra të ka qef, je i sukseshëm edhe... Jo, po, jo ndo që nuk, nështë ta vjenë rënë me mua dhe thot, nuk po mbesohet, thot, se mi nuk po mbesohet. A një të thënë ajo nuk po mbesohet, një të mërzitë? Po, ne, po në thëmë njerë, jo me dhënë si... Se kur... Ka dhe meshkuj që më njopin komplimente që në ashtë adhe, kur vinë dridhen me bo një foto, dridhen, a thoni edhe... Po këto s'ti interesojnë ty nga ana seksualet. Nese, jo ane... Nina duke folë tani për akritin. I respektoj, e, okej. Bëjshë akaur, e kisha të kjo pjesë, do me thënë, sepse fillon një loj jetet të tilë dhe ndryshon totalisht jeta jote dhe qënja jote, apo? Po ndryshon, normal, po mbarë të ashtë që shë e nënti, se nëse e menon ashtë që dhe të me ndryshu të ashtë në mojtë stafek, si jo, anë nuk menej që këmë ndryshu, njëm qenjere që në konë, dhe që bëj punë ma shumë, nështë ta dhe
shkoj anena këna diaspor. Shiko, e the shumë herë këtë punën e punës, që do të thënë un jam u bëra, nuk pata nevojë për asnjëria, dola vetëm e kështu dhe kjo është shumë e vërtetë dhe nuk diskutohet fare. Po ka shumë që po na shohin ne tani ke televizori. Po, të cilët i përshëndesim, që ndoshta kanë atë pasionin tënd, po nuk arrin. Çfarë do i thoshe atyre? Edhe mund t'jen të zhgënjym ata edhe mund thonë, çfarë thot kjo mëra se s'është vetëm puna, se duhet njofësh filanin që me të shuke, getoari, me njof fistekun, me u futi qike o tijare. Jo, po nëse më nënë, nëse qaj që do me arrit ondrën, nëse më ondrën e muzike se kam fjallin, nëse më nënë më bosi onën, në të ndryshon rrugën, së dhe në nuk më nënë më bosi as njoni, ta që jenë koma erët. Unë e kom ndryshon rrugën, kom dosh më konë një une, një dy tonë, që nuk i pëngjon kërkuj. Edhe ata nëse nuk të t'ju hecë mirë, në të ndryshojnë pak rrugën. Ke folur, po ta theme shumë sinceritet, ke dhe një mesaj ka që të bukur tani, sa nuk ja vlenë me vazhdo intervistën. Unë du të bëj vetëm një pytje të fundit, se nuk rridot pa ta bë, ndoshta ta kam pyt shumë. Ma thua edhe njerë, emrin dhe mbi emrin të sak të vërtetit? Arton, Abdylli. Kur unë i thash kameraman vetëmi që do ikit intervistoj 2 tonë, edhe i thash juve i njifni atë, sepse kisha nevoj për sa më shumë informacion kur të vijat e ty, përveç 3 këngve që me thënë të drejten janë të vetëmet që kam dëgjuar. Më thanë, po ja pyet e sa peshon me qënë se, pse kjo 2 tonë, pse? Po 2 tonë është atë, dyshe kë numri 2 është që i nakon 2 veta më herët, grope nakon. Ta një kom vetë vetë sa i ka poshtë të punë, anena këmina jetësore. Po gjërat e vetë. Edhe tonë është të tonacioni i zonit, tonë është edhe peshë, po jo peshë e jam, ja peshë e muzikës. E shumë. Që muzika jam ko peshë. I dashur Artan, ta gëzosh emrin e grupit dhe famën. Se më duket se e meriton ka që mirë sa qënke. Faleminderit, respekt. Faleminderit shumë. Sukses e sonte në arena. Faleminderit shumë. Natën e mirë.